Vazhdojmë programin e mëngjesit. Jemi rikthy në pjesën e dytë të këtij programi për të qenë së bashku deri në orën 11 e deri atëherë ashtu siç edhe u kemi paralajmëruar mysafir në këtë program të mëngjesit në vazhdën e promovimit të aktivistëve dhe të kandidatëve që garojnë për zgjedhjet e 17 tetorit për asambleje të ndryshme komunale në të gjithë Kosovën, edhe të kandidatëve për kryetar komunash, po ashtu vazhdojmë promovimin e tyre e për sot e kemi një mysafir që na vjen nga Kralani, komuna e Gjakovës, është ky muj Meka. Për Kralanin nuk do koment për arsye se ai më tash është i njohur për fatin e tij të keq që e ka pas në kohën e luftës, në këtë luftën e fundit, ku kanë ra me qindra viktima të luftës, kanë ra edhe dëshmor, edhe shumë të tjerë të cilët janë deri Burja dhe krenaria jonë. Muja vjen pikrisht nga ky fshat dhe sotaj do të shpalos diçka nga vizioni i tij, nga kërkesat e qytetarëve prej fshatit Kralan e deri në nivel të komunës në Gjakovë atje, për nevojat, për hallet e tyre, sepse kandidatët për asamble nuk kanë detyrë tjetër post t'i bartin kërkesat e njerëzve deri te legislativi dhe ekzekutivi i komunave përkatëse. Muj, përshëndetje, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe. Mirë mëngjesi Bacazesh, unë jam Muj Meka, jam i lindur në vitin 1956 në fshatin Kralan, rrjedh nga një familje patriotike ku baba jem ka qenë aktivist gjatë kohës së luftës së dytë botërore. Unë si fëmijë jam rrit me përgjegjësi të ndryshme, kështu që shkollën fillore kum krye në vendlindje, shkollën e mesme kum krye dhe jam punësuar në ish policin, kum punu 11 vite, pastaj jam dalë në ekzil, jam i koni për ndjekun, kum jetu në Zagreb një kohë, pastaj në Zvicër, ku aktivitetin nuk kum fillu me LDK-n, kum qenë aktivist i përbetum i LDK-s, kum qenë kryetar i LDK-s për një aktiv atje në kantonin e Cirihit, kur ka thirrë vendlindja për luftën që është bënë në Kosovë, jam kthy, kum rrok pushkën me shokë dhe shoqet e mia. Pastaj, pasi ka mbaruar lufta, jam kyç në policinë e Kosovës ku kum punu për 20 vite. Tani, para 3-4 muajve kum dalë në pension, kështu që jam kyç prap në partinë e LDK-s, ku përmos rrugë vizionare, për krajen e kam edhe prej qytetarëve të mi, për krajen e kam edhe prej fshatit, kështu që besoj që fshati im do të ketë një sukses më të madh se unë kam fatin që të bëm asamblesë në komunën e Gjakovës. Prioritetet jonë, rrugët... Uj, veç pak, unë tim duket jemi edhe kolegë. Po, kom të mbaruar shkollën e lartë pedagogjike, po në profesion timin s'kom punu për arsye që kom qenë polic, kështu që nuk kom punu në arsim. Profesionin e mësimdhënësit nuk e ke ushtruar asnjëherë. Nuk e kom ushtruar asnjëherë, po e kom kryer atë shkollë për me qenë edhe unë pak ma aktivist me pas një përgatitje shkollore. Po, muj, cilat janë nisemi për shembull prej fshatit tuj, prej Ngaveni, prej Kralanit, sa është zhvillu, sa është përparu fshati, cilat janë nevojat, çka është kry, çka duhet kryhet, për çka do të angazhohesh ti? Fshati im ka pas fatin e keq gjatë luftës, jena konë të djegun tërësisht, kem pas edhe viktima nga komuna tjera edhe nga fshati jonë, kështu që 20 vite në fshatin tim ka pas edhe aktivitetet të mira, ka pas edhe disa punë, po është problem rruga, kanalizimi, është problem një lagje, atje kem lagje Ahmetaj ku nuk ka ujë të pishëm, kështu që unë ku më angazhu për fshatin tim dhe për regionin e Dushkajës që t'i kem të gjitha, ujin, rrugën, trotuarat për nxënës, ku në fshatin tim fatkesisht nuk ka trotuare, do të punoj për gjithë komunën e Gjakovës, do t'jem i hapur për të gjithë qytetarët pa dallim, partisë pa dallim edhe tjera, kështu që jam i përgatitur që t'ju ndihmoj në çdo aspekt qytetarëve të komunës së Gjakovës. Po komuna e Gjakovës në përgjithësi, deri ku kam rri me infrastrukturë?
Komuna si është punua, ka mund punohet ma shumë, do të punohet në të ardhmëna. Komuna si komunë, mrena për mrena komunës ka ndërtime, ka disa rrugë, ka disa lumen të cilët janë bërë, kështu që në fshatra ka ma pak punë, kështu që për shembull në regionin Dushkajës mungojnë qerdhja për fëmijë, mungojnë terene sportive ku nuk ka asnjë, kështu që une besoj që komo angazhu që të punohet edhe për një qerdhje të fëmijëve në regionin Dushkajës, fshati më i madh është Cermioni, aty do besoj që do ta bëjmë një qerdhje të fëmijëve, edhe një fushë sportit ku ta caktojmë si prioritet më të mirë. Me shkollë, keni ambient të shkolloret, mjaftueshme? Shkollën, si shkollë kem fal angazhimit, është mirë shkolla, po nuk e kem tjera, infrastruktura si infrastrukturë, për shembull bartja e nxënësve ka fillu më po e kem edhe largësinë për lagjes ku duhet me shkollë 3 kilometra fëmija kam, kështu që besoj që edhe me ato do të merremi dhe do të ketë autobus apo diçka tjetër që i bartë nxënësit. Problem evident është pothuajse gjithandej në për Kosovë ujtë, për kanalizim s'po flasim hiç, ajo është një kërkesë shumë e madhe që don shpenzime shumë ba, ka kosto. A keni ujë? Po, për fat mirë, shumica e fshatit e kemi një lagje, është e ndame prej fshatit një 3 kilometra, ata nuk kanë, ju janë 6 familje që jetojnë atje. Besoj që edhe atyne me ardhen time do t'ju ndihmojmë dhe do t'ja çojmë ujin. Do të angazhoheni me i kyç. Do të angazhojmë për me bë kyçjen e ujit të pishëm për ato familje që janë atje, familja Ahmetaj. Kështu që besoj që kjo do të kryhet mbrana mandatit tonë, po sa më parë që mund me ekzistuar me jobohi atyne. Cila është, a keni përmendore aty në fshat? Po. Cila është gjendja atyre? Po, përmendoret janë në gjendje shumë të mirë, fol angazhimit njerëzve që i kanë rregullu. Në fshatin tëmë kemi edhe një përmendore si përkujtimore të qytetarëve që janë nga komuna Klinës edhe Skënderaj të tjerë, janë gjendje të mirë për momentin. Krenar me ty Dajamuj, po na thot kush ke ky mëre? Ardita Pepshi. Po e përshëndes Arditën, faleminderit. Çka të shtini muj mu marrë me politikë tash? Me thonë drejten, une prej që kum kalu nga komunisti, kum qenë komunist, Tonë kemi qenë atë. prej që kum kalu e jem kysh në partinë të madhit Ibrahim Rugova, është vizionar, është njeri lërë pëms, unë jem i kyshën këtë parti, dhe desa të ekziston kjo parti unë jem aty. Më ka shty ideja, filozofia të madhit Ibrahim Rugova. Mo nuk ke lëviz si zogun deg pe një parti, po që aty ja kinis, që aty... Aty kometë dhe aty do të mes desa të ekziston kjo parti. Mirë. A do më na shpalosh diçka nga programi i përgjithshëm i Lidhjes Demokratike Dega në Gjakov atje, cilat janë prioritete, cilat janë kërkesat, çka do të bëhet nëse LDK-ja vjen në pushtet në Gjakov? Sepse ju i mbroni interesat e krejt qytetarëve të Gjakovës e jo vetëm të zonës prej nga veni. Ne, si parti, jemi të përcaktuar që të rregullojmë mas por infrastrukturën e komunës Gjakovës, pa marrë parasysh qytetet dhe fshatrave. Jemi të përcaktuar që shkollat, arsimit të këtë nivel më të mirë që ka deri me tani. Besoj që tonë e dinë që arsimi është në kollaps në gjithë Kosovën, jo vetëm komunën tonë. Kem prioritet që të rregullojmë rrugë, që të rregullojmë ambulanca ku për shembull në komunën tonë ambulancat në përfshatra nuk funksionojnë, vetëm punojnë 6 orë para dite. Para një viti e dy kanë qenë 12 orë, me 2 ndrrim, e tani është veç një ndrrim. Është problem se qytetarët e komunës Gjakovës janë edhe në zonat larta që duhet me shku nashti për me marrë një funksion, duhet me shku në qytet, për një injekcion duhet me shku në qytet, kështu që besoj që me ardhin tonë na do të rregullojmë dhe do të bëjmë 12 orë punë me 2 ndrrime. Kemi prioritet tjetër, fondet edhe për një kulturë dhe sport, kemi
për rregullimin e disa shtretre të lumenve, kemi rregullimin e urës në rrugot Hasit, të cila se 2 vite veç nuk funksionon, prej që kanë qenë vështrimet. Kemi prioritetet të gjithanshme, kështu që besoj që me ardhen e LDK-s, edhe besoj që LDK-ja në komunën e Gjakovës e ka një rritje në këtë moment, do të jem ata që do ta ngrisim zonin në gjithë territorin e komunës Gjakovës dhe në Kosovë. Mujna do ta gërshëtojmë bashkëbisedimin tonë nga pak edhe me dëgjuesit tonë, që nuk i lëmon ashas një herë, kemi një mesazh që na vjen nga Haxhi Kastrati Kameraj. Thot mirë mëngjesi bacizisht, përshëndes ty, stafin, dëgjuesit, por një përshëndetje shkon sot për mysafirin shumë të respektuar Muj Mekaj, i cili para lufte dhe mbas lufte e ka kry detyrën me nder në shërbimin policor, i cili është shpall me mirënjohje polici maj mirë. Muje në njoh prej vitit 2008 dhe kom pas thasht të takoj disa herë në Gramacel në ahengje gazmore. Muja e meriton të bëhet kryetari i Gjakovës e jo asamblejst. E përshëndes nga zemra, thot Haxhi Kastrati. Jeni shpall? Polici maj mirë në këtë sekt këto? Po, faleminderit prej policisë Kosovës, pas pensionimit ma kanë dhënë një dekorat dhe i përshëndes gjithë policë e Kosovës. Edhe Haxhin veçantie. Haxhi Kastrati është nga Lbusha. Po, e përshëndes. E kemi dëgjues shumë të mirë edhe të respektuar. Në këto çaste edhe një kolegu yti Zhuk Rugova, edhe ky ka qenë nga policia e Kosovës, po të përshëndet. Ahmet Zeqira nga Gloggjani, Afrim Berisha nga Vulljaku i Klinsë, Isa Xufe Bajramaje, Afrim Salia, Juk Shala, Pashk Berisha, Avni Hasoni, i familjes së Zhel Hasanve. Pastaj Arti Shema Lokaj, Din Maksutaj, Muj Selmona nga Gjermania, Islam Qeta, Gjevahire Qetaj, Idrizaj, gruaja e Haxhis. Faleminderit, i përshëndes të gjithë. Avdul Bicaj, Gjelusha Sinishtovic nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mensur Kralani, Egzon Idrizaj, respekt dhe suksese Dajamuj dhe përshëndetje për ty të Zak. Pastaj Dinzë, po, hajde kemi një telefonat të pralojmë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Bacazec. Pak zërin, vetëm pak. Vazhdoj. Alo. Përshëndetje, Bacazec. Përshëndetje, Afrim Berisha. Afrim Berisha, fshati Vulljak, komuna Klin, antari kryesisë Lidhjes Demokratike Degan Suedi. Degan Suedi. Hajde Afrim Berisha. E përshëndes Muj Meken për Kalanit, edhe nuk është e mujt në ky pikë Kalanit, mësë me pas diçka në Vulljak. Vetën e Bacazec. Po, se vërtet. Çka ki në Vulljak, bre? Kom miq, kom pas motrën atë të martume, i kom gjithë miq. Kallën e kom. E dita. Edhe përshëndes Muj Meken. Po. Edhe masijon për Vulljakit tonë, edhe i ftoj gjithë ata fshatar të Kalanit, që kanë diçka në Vulljak me votu Mujin. Edhe tonë që ata që kanë diçka në Vulljak për Kalanit, me votu Mujin, ti nuk i vinë vota ma shumë. Po thuj mjaftojnë, a? Po Bacazec, 80% Kalanit kanë diçka në Vulljak. O e kanë nusën të Vulljakit, o e kanë motrën në Vulljak. Po mirë, a jon ata që, a jon LDK ata? Qyre, nuk ka këtu LDK Mujin të të mi votu, s'ka këtu LDK pa LDK. Ky përdesa ka qëndru herikisht Lidhjen Demokratike, se veç djelësit e fort ka qëndru Lidhjen Demokratike, ata që jenë të fort e më pamposhtur. Edhe ky do t'jeti pamposhtur në Asamblejnë Komunale të Gjakovës. Edhe i ftoj 3 familje në Vulljakit që jetojnë në Gjakov, këta dojt e rezlumës, kjo e din kush janë, me votu për Muj Meken. Afrim, ne bonë pak propagandën këtë natje. Jo propagandë. Ftoj gjithë banësin e Gjakovës që të votoj për Muj Meken e Kalanit. Falëndej për vëvedjen. Falënderisha, falënderit. Falëndej, Bacazec, mujtë suksese. Faleminderit. Edhe urej që ti jesh aty, edhe
kur të vinë Gjakov tani ma qeti kafe që është 50 cent s'ka. Pa tjetër, Jo, pa valla 1 tjetër. euro jenë bo, s'ka mo 50 cent. Ani mirë, po në 50 cent i kom të mija. Jeni mësu ju të bashkëdhëtar, ti keni rru verë, s'ka 50 cent, kur shkut ju në e futën ka 1 euro në e kanë botash. Qysh ai që të godim na do të mështetu basa Po që kretë bëth prap pazar. Pa një qysh basa zej që edhe mas jarëve të vendosja e së rritu kafe ta? Pa mas jarëve të vendosja bëson Prishtinë po thonë dej 1 euro e gjys. Pa kanë thonë ta këtë kena i liru e na partije, majtë e na partijës. Po dhe tash vetë vendosja do më t'i pagu edhe kafe ty. Po një me ku ka kryta fushata kanë harru, hajde me arru pofën basa zej. Suksese për mu i meken. Tobia Somer, bravo Afrim Berisha, që ata gjinë si jënë të pampushtur, kom shumë respekt për ta, si që është rasti mu i mekës, po thë Tobia Somer. A kem telefonot? Hadja pranojmë edhe një. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, për të zëjtë. Kush përna përshëndet? Këtu për Gjakove, përshëndet mësafirin që e kia ty. Me marë ty këtë Gjakova, ka me pas të në të mirët. E kush jeti, a bën me dit? Unë jem ti me zëjtë, nga Gjakova, po këtë të heba ka pështu jetën. Edhe me marë ty të në të mirët, ka me pas Gjakova. Hajde goja të lumë, falemderit shumë. Ani pa për të zëjtë, si më si markoj, përshëndet i shala me gjithat mirët njëtë. E qështë ta ka pështu jetën, këtë qatë ka bo? Po e kom pas da probleme, e kjo konë policë në Gjakove, ato im konë, se të tash ma gatë, kjo ma ka pështu jetën me gjithë me një qotët vetë, aty që ka punume. Bravo, shumë mirë që s'ja ki harru. Ja, des nuk e harrej mija që kërkunja për të zëjtë, Falemderit. Ani ju përshëndesë që e një mjetë. Kaloni mirë. Është interesant që puna në polici mui është punë e vështirë. Edhe aty kitë bëj me njerëz, jo me burat mirë, po më dalë rasti edhe më të livdu, kjo është befasi e këndshme, si shke rasti i kësaj zojës pe Gjakove. Vazhdojmë edhe me telefonot tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Gjatjeta zësh, burri. Tu në gjatjeta dhe juve. Sa dhe kini musafir shumë bukur. Ani faleminderit shumë. Nga një morina nga Qëskova e përshëndet muin. Po? Edhe muja është një djali mirë, se të mi thonë plak i vjen i noti. Ja, nuk o plak, jo. E kom shok shkollë se mik. Mira, kim ja bo naj pytje mujës, hajde naj pytje, jo vish përshëndetje. Po i shka kom i bo mujës pytje si asë një teme nuk realizën kë. Se ma ka i noti. Mirë, falemderit shumë pra. I uroj sukses shumë, edhe përshëndet më sukesh. Shumë falemderit. Hajde gjithat mirat. Armend Smolja i suksese i ndëruar i mu i Meka. Sukseset prifte mbara, do dalësh faqe bardh si gjithmonë Armend Smoljaj. A pet kem telefonota, po? Edhe 2. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. A ka mundësi mja ullë zonin televizorit e më folë me mu? Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Na përpresim, le. E noli. Alo, përshëndetje. Alo, Islam Bityqi. Hajde Islam Bityqi. A jemi pasi se, si je? Shumë mirë, qësh jeti? Mirë jemi, vallaj, unë jam i pavarën, ka kënena. Po, shumë mirë. Veç afrimi sa që pagut e pëder ngluj katina gjithë. Pa njeve? Po njeva Islam, falemderit shumë. Da afrimi me zlutë se ati treti, a peti, si ma herë që a mirë. Tung. Allah, ile e more veshka, tha. Jeti treta si ma herë që a metë, kështë partija jetë të Aha. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush për në përshëndetje? Alo. Alo, vazhdo më folë me neve, nale televizorin atje.
po keni të lashëm me vetë vetën. Dhe nuk po arrini ta kuptoni konceptin se si funksionon kjo punë. Kur e merrni receptorin e telefonit dhe lajmërohem unë alo, ju e andalni zonën televizorit. Sepse atje vjen me 20 sekonda vonesë edhe pastaj po ngatroheni. Vazhdojmë me mesazhet e dëgjuesve të shumta që i kemi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, përcazleqe, Minja, si jeni si kalut? Si jeni Emine? Mirë krej. Nga Gjermania, po? Po. Hajde Emine. Glogjan dhe qanë. Glogjan dhe qanë, qashtu. Përcazleqe, në vetën po ta qef përshëndes ty, Po? edhe musafirin që e ki aty. Shumë edhe krejt në faleminderit. dëgjus. Shumë faleminderit. Edhe kalofshi mirë shmetet të natë mirat. Hoj dhe gjithat mirat. Tung, tung. Tung, Eminia, Glogjan dhe qanë Gjermani. Manushaqe se salihaj respekt për ty bacimuj. Kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Hyseni në telefon nga fshati Berja. Hyseni në telefon nga Berjahu. Po. Hajde Hysen. Përshëndes da e në muj shumë. Po, Unë jam një pasi sylë se hisë. e ki parasysh? Faleminderit Hysen. Edhe i roj suksese se ka qenë një ndër shokët më të mirë të dojës. Edhe andaj kam respekt ndaj tine. E ishala bot asamblen në Asamblejist. asamble. Po, Edhe i dëshiroj sukses edhe shëndet. Se ka qenë Dardan, do të vete Dardan. falemderit shumë. Faleminderit. Pasazaj s'dija kujtohet me ideali Dardan. A ideali Dardan, Po, po më kujtohet. e qartë. Falemderit shumë. Edhe i roj suksese. Ta është shumë. Shumë falemderit. Faleminderit shumë. Kalushit mirë. e Gjithat suksese mirat. Fatmira, demaj gjithmonë krenar me ju da jam i Meka. Ju jeni një rrugovist i përbetuar. Uroj që qytetarët të vlerësojnë dhe ju meritoni përkrahjen e tyre, na thot kështu, kush është e ky? Fatmira Demaj. Vazhdojmë edhe me tutje me mesazhet e tjera. Pas kem telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, Alo, mirë mëngjes. mirë mëngjes, Kush po na përshëndet? është Shuta Fneta, Po mirë, po ju? që po kalojmë qështu, Me kon po flasim? banë të në leshin një të full. Hajde mirë se erdha Anton Leshi. Mirë së gjeta. Do të një përshëndetje musafirit aty, Faleminderit shumë. e mi thona të bjen në men 2003, ku keni arë 50 kere me më arrestu. E ti vetëmi se më ki morë me të mirë, më ke thonë hade se s'ka me të tjerë kush. Nëse këpars, më në është e bjen në men. Po. Cili vit ka qenë ky? 2003 ndokët. Kanë arë me kalasha, me mbrojtëse, me kanë arë dhe këforje, këtë kanë arë për kujhosen. Ky ka arë ma vurë, ky ka arë ka full me mund, me familja në konë këtë aty, dhe më ka thonë që janë të nleshë, me se ba për këtë problem, këtë punë, hati më kërë s'ka me t'lirë, këtë kusha më kanë morë, më kanë qunë polici, kësa konë aty me nështë këtë din, se edhe më kanë re, do thmit, vëgjë gjakovarë. Më kanë prishtu më re. E duhet Mirana Mentina. Po. E falenderoj se kjo a tregu burri mirë. Faleminderit. Akon edhe një i Cemjanit edhe akon burri mirë. I Cemjanit shkale ndo këtë akon. Po. A ta gjakovarë që ka kanë bita me bo, vizot i fort. E më s'ka kur fa problemi. Ish ata fëmija, ata më sa harroj, se nuk e harrej këtë punë. Mirë Anton, faleminderit shumë. është me ne, e falenderoj shumë këta. Faleminderit. Nisa me tonë edhe ma heret muj me punu në polici, është problem. Po me gjitha njerëzit nuk janë gatshëm me të harru as të mirën as të keqen. Oralitet. E majnë men. Prandaj, vërtet edhe na po ndihem shumë krenar këtu se pjesa me madhe dhe dëgjuesve kanë vetëm respekt edhe kanë fjalë të mira për ju. Sa do që ajo është detyrë dhe ligji du të mu respektu, ka një herë nuk na bje tamon kërkujt, një gjobë në komunikacion më të dhonë, njëri tamon me në të njetën, më ka pa gjobiti herë.
Pas kemi telefonon tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje vëtazes. Kush po na përshëndet? Përshëndet Cona. Cona? Po. Prej kohit? Një pash i bejs muj. Aha, prej? PPS. Aha, hajde, Cono? Përshëndesin bejn muj, jurojmë suksese, pra sa mdhe. Faleminderit shumë. Syni pa PPS. Faleminderit Cono. Okej, faleminderit shumë, Cono. Ady përshëndet. Me të mirë. Bacizesh përshëndetje për ju dhe mysafirin e nderuar Zoti Muj Mekri, dëshiroj suksese Muj sepse është një burr i mirë e agdhetar i pa shoq, po thot Armend Osmanaj. Faleminderit. Krenar me ty babi Arjona Meka Sejfijaj. Vojza, po? Shumë bukur. Përshëndetje për Muj Meken, po thot Muj Gogaj. Londre. Kemi edhe i telefonat. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Bacizesh. Mirëmëngjes edhe juve. Hajde shumë anë të stokti para rrugos. Po më qysh që mi quo dhe moti bile. Përshëndetje për ty edhe për musafirin në studio. Kush për na përshëndet? Furrazhia po të përshëndet me shumënie. Hajde Furrazhi. A i një shumë atë stok. Qysh jam mëre? E kia të thëmë drejtu skrejt përgjësi. Shumë bukur jemi. Mirë koshi, mirë zoti ja u boft. Furrazhi, falemderit shumë. Qatë fotografi ku ma kilion Bacizesh. Ta qes hiq më sungut edhe javë dit. Masë se je pasar si politinit, o burë, mësë ka tu të kush. Ja, më sutut hiq valoj as ka sa vetë më se ki. Hajtë ljoq, ka e më të përshëndes. Hajde të nga tjeta. Vazhdojmë se kemi edhe mesazhe shumë. A ka ma knasi se mi një poplin të fol fjallë të mira. Respekt për këtë burë. Po thot Tobia Somer. Muj, na në fakt veç që kemi kalu Zëmer Hadri, ju përshëndet nga Brukseli, ty dhe musafirin. Vërtet është knasi kur njerëzit të pas parasysh një detyrë të ndihshme që keni pas të rastin e të falenderojnë, respekt për mikun nga kaloni Muj Meken, Shabi Ibraj. Faleminderit. Mehmet Xhemajl Ahmeti, përshëndetje për juve dhe për musafirin Muj Meken dhe suksese. Mehmet Xhemajl Ahmeti, faleminderit shumë. Zenel Dervishi, mirëmëngjesi, Bacizesh, ju përshëndes juve dhe stafin e mrekullueshëm ashtu dhe musafirin Muj Meka, i uroj suksese se jemi bashk fshatar. Zenel Dervishi. Përshëndetje për familjen Mekaj, i uroj shiqim të mbar të zakve dhe të zakeve dhe mbar Kralionit. Kemi telefonata, po? E pralojmë dhe i telefonat dhe let jetë e fundit, sepse edhe kuha ka kalu. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush për na përshëndet? Sërdije Kajtazi nga Pyja. Hajde Sërdije. Si fillim të përshëndes ty. Faleminderit shumë. Që po na knaq shumë, po na rikton, po na ndresh ditën. Goja të lumt, goja të lumt. Du të përshëndes edhe familjen tonë që dhe të jenë të lumtur që të kanë ty. Vete grunë të me që ka thot për mu? Po, une po të shoh ty kështu e grunë dhe di që edhe ajo është e lumtur me ty se ti po na ndresh neve edhe aty në familje dhe saj ashtu. Hajde goja të lumt, faleminderit. Edhe redaksinë e përshëndes. Shumë faleminderit. Dhe musafirin aty në studio. Po. Ndoshta po dal jashtë temës. Hajde veç urlotash, masi e mure telefonatën. Po ta qef ta përshëndes edhe motrën time në Gjermani që uroj mot qikës tem ditëlindjen Aidës. Aha. Edhe juve që ditë me lëshuat kong ashtë mirë. Po, ishte fjala për Aidën, a? Po, Aida Dukaj nga teja. Që i ka bo 15 vjetë. Po, që i ka bo 15 vjetë. I boft 111. Faleminderit me gjithë jojt. Do me thonë Tezja Gjyla ja uroj ditëlindjen. Po, Tezja Gjyla ja uroj ditëlindjen. Veç fjallë të mira kam për juve, po na knasni, po na rëktoni, po na hekni edhe mërzit që i kemi. Ju përshëndes të gjithëve si ju marrë koma shumë. Hajde Sërdije, faleminderit shumë.
kalofshet mirë, ditën e mirë. Përshëndetje muj me, ka suksese dhe të prifte mbora, po thot Faik R. Hasonaj. Faleminderit. Faik R. Hasonaj. Muj me të vërtet kemi shumë, të falja dhe përshëndetje të veçanta për muj me, kënë shkon nga Gjevdet Hakaj nga Isniqi, Gjermani, dhe shumë respekt për të dytë, po thot Gjevdet Hakaj nga Isniqi. Faleminderit kusha, Erion Peca i veç bacizes, o baci qyshia je mirë të përshëndes, je i mrekullueshëm dhe respekt, Aldina dhe Arisa. Uk Shqipdona Salihaj, mi gjamuj, për ton temat ki premtu, e për klubin ton, të mahallës ton, nuk ki premtu hala sen. E ki naj premtim, ha, respekt mi gjamuj krenor me ty komandant, uk dhe Shqipdona Salihaj. Qështë dhe mi morë vot atë kur s'ki premtu për tut kur gjo, apë dhe më konë qashi drejt? Unë besoj që komision parimor nuk do të nisëm prej vetes, për do të nisëm prej tjerve. Kështu që dhash Zoti, unë mu caktua atit, pastaj do e shofin të gjithë kush jam unë. Dhe më honë, po garanton që ki më koni po anshëm, është mas e vërtet. kimi caktu prioritetet si pas nevoje, Pa dallim partije. pa dallim partije, e jo si ata që mas pari shtojnë asfaltin të dyrë të vetë, ato një dej valau sos. Dej që to konë projekti. Po ajo është, njerëzit punojnë nështë edhe për interesat veta personale, e unë jam anti, nuk do t'jam ajo, unë do t'jam për gjithë fshatarët e mi njajtë. Mirë, muj, cila kish me qenë kërkesa juj për fund kështu, u kasonaj për të përshëndete, vërtet ka shumë zevat shala e shumë që për të përshëndesin, edhe për të rojnë suksese, i merë dërvishje, vërtet ka një kodë gjatë, me keqardhe për musafir që i kem pasë, nuk ka pasë interesim dëgjuzve kashtë madhë, edhe i falenderoj që të gjithë që jënë bo pjesë jona, u kasonaj në gjatë smojlje shumë e shumë të tjerë, cila kish me qenë porosia jote për fund të këti programit mëngjesit, se e kemi kalu një 10 minuta. Unë bacizet falenderoj, ty personalisht, i falenderoj gjithë qytetarët e komunës i Stokut, diasporën dhe qytetarët e komunës Jakovës, që ma kanë dhonë besimin edhe që më kanë respektu me ardhen në këtë televizion të juve. Veçanërisht e respektoj televizionin TV Fontana, jam mirë njës, dëshëroj çdo të mirë në jetë, respekt, edhe veç mundu mu përshëndetun e ti, inshallah dhash Zoti gjithmonë me qenë ata që jem. Muj falemderit shumë prej shikuzve dhe dëgjuzve tonë që e pave kemi shumë në Gjakovë, ma shumë u lejmë rumësët prej Gjakovës e prej këtu, ndoshta është krejt arsyshme dhe krejt normale kjo. E keni këtu në foto muj meken që bartë numrin 17, nga LDK-ja që ka numrin 160 dhe muja nga Kaloni garon për asamblejës në asamblejën komunale të Gjakovës nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë e falenderoj mujen shumë që ka gjithë Kosovë dhe djellë marë prej Gjakove këtu, edhe me promovu dhe me shpalos dishkan nga vizioni ti dhe përpjekjet e ti që nuk dhe të pushojnë asnjëherë gjatë mandatit e ti sa muja dhe tjetë asamblejist. Ne shpresojmë që muja do të bëhet asamblejist edhe pas një viti ta kemi këtu në studio edhe të shofim sa muja ka qenë gjendje të përmbush këtu kërkesa dhe nevoja qytetarëve. Një përshëndetje shumë e veçantë shkon për Mensur Kralionin, prej atje, nga Mërgata, sa ja ka mërzi më thonë diaspor shumë, edhe për Mekin që e kemi nonën tjetër studios, edhe për krejt Kralionin, fshati legjend që ka bartë shumë mbi supët e veta në luftën e fundit. Deri dhe lavdia që u gjithmonë me ta. Ne do të shifemi nesër prej orës 8, muja dhe një herë, falemderit. Falemderit, Bacazes, shumë falemderit. Që shundave me ne? Me gjithmonë ndafshëm në këtë mënyrë. Edhe kje parasysh që unë i majnë men që to që për i premton muj. Edhe une për ta e fjallën, premtimi ka me qenë i sakt,
E jesu kur tha i djali aty me unisën e prej dyrëve të mia, po komunist prej dyrëve të tjera. Bravo. Miru pafshim dhe miru dëgjofshim nesër.